gjithmonë kërkoi marrëdhënie me njerëz të ditur, me shpresën e mirëkuptimit. Edhe jo rrallë besojmë se mirësia qëndron brenda qenies tyre. Mirë po jo gjithmonë ndodh kështu. Vazhdon të ekzistojë një lidhje padukshme dhe e çuditshme midis diktatorëve që vrasin mijëra apo miliona njerëz edhe inteligjencës tyre, të cilën s'mund t'u mohojmë. Libri kryesor i kancelarit të Gjermanisë Mein Kampf, do me thënë lufta ime, lexohe gjerësisht dhe ishte një adhuruesi tregimeve të Karl May mbi perëndimin e egër. Edhe Stalini, si që të regon Jeffrey Roberts në librin e tij fundi, i merte libra të paktën po aq seriozisht, sa edhe spastrimin e armiqve të tij, real dhe imaginar. Donë se mund të pyesim veten, nëse Enver Hoxha dhe Kimi Dyt Sung i kanë shkruar vërtet veprat e tyre voluminoze, mbi teorinë marxiste-leniste, për cilat ata vlerësohen, apo a kanë shkruar tjerët. Nuk ka dyshim se Stalini gjente kohën të lexonte edhe duke drejtuar Bashkimin Sovjetik, madje edhe në kulmin e luftës dytë botërore. Këtu mund të përmendim librat e tij si Materializmi Dialektik dhe Historik, Marksizmi dhe Çështja Kombëtare dhe Koloniale, apo Bazat e Leninizmit. Nga fundi jetës, Stalini u fokusua më shumë në botimin e veprave tij të mbledhura, të cilat përfshinin fjalime, ese dhe artikujin media. Ato arritën 16 vëllime, me i tirash që arritin 500.000 kopje. 13 prej tyre u botuan për vdekjes tij, pas së cilës projekti u praktis. Por Stalini ishte edhe një lexues i madh. Biblioteka e Stalinit përfshin të rreth 25.000 vëllime, që mbulonin një gamë të gjerë temash, duke përfshirë marksizmin, historinë politike dhe ushtarake, ekonominë, biografitë dhe veprat klasike të letërsisë ruse. Ishin librat ato që transformuan studentin e shkathët të seminarit fetar në i revolucionar të egër, të gatshëm të sakrifikon të familje, miqë dhe një gamë të gjerë armiqë, kapitalist, kulak, koleg bolshevik, imperialist, trockist dhe miliona qytetarë të thjesht sovjetik në altarin e dogmave të tij të ngurta. Shenjat e ndyrshme të gishtave që ai lan librat e huazuara nga Maksim Gorki frymëzuan poezinë e famshme të Osip Mandelshtajmit mbi gishtat e dhjamosura të malësorit të Kremlinit me mustaqe karabushi, një thyerje që do të garantonte vdekjen e tij në gulag. Në rinin e tij, Stalini ishte vetë një poet relativisht i njohur, a i shkroi tekste patriotike në gjuhën e tij të lindjes, gjeorgjisht, përpara se politikat fillon të ti thithte energjitë kryesore. Si një sundimtar i plot fuqishëm, a ishte shumë arbitrar në trajtimin që u rezervoi shkriptarve, duke urdhruar vrasjen e bolshevikëve besnik, por gjithsesi hera herës kritik ndaj tij si Majakovski dhe ndoshta edhe Gorki, por duke mbrojtur antikomunistët si Bulgakov dhe Pasternak. Këtët fundit e mbrojti nga persekutimi me fjalet, lëre një rehat këtë ndërrimtar të mjerë. Stalini ishte një intelektual, besimi fortit cilit e marxizmi basohi tek një studimi theluar mbi këtë temë, dhe sa do mizore, cinike dhe të gabuara që ishin veprimet e tij buronin nga bindja se ai po ndërton të shtetin e parë socialist në botë, i cili do të ishte një model për pjesën tjetër të njerëzimit. Biblioteka e Stalinit e shbehti si imazhin ton të një vrasi paranojak, të interesuar vetëm për pushtetin, drejt një imazhi më të nuancuar, por edhe më të frikshëm, të i mendimtari të thellë që ishte i përgatitur të shtronte idetë e tij në plumba për të kositur ata që mendonin ndryshe. Ndërsa bota pret me anë të shohë se një sundimtar tjetër i pamëshirshëm rus dhe me një qëllim të ngjashëm do të hyjë në luftë në kuadër të përpjekjeve të tij për të rindërtuar shtetin e Stalinit. Bota.pikal, të cilës po i referohem, ka publikuar kërkimet e Nigel Jones sipas The Spectator, dhe ato janë vërtet interesante, e ndërkohë na kujtojnë se edhe njerëzit e ditur mund të shkaktojnë dëmet pallogaritshme kur ngjiten në majat e pushtetit. Dhe sa mirë që portali shkollor e informon rinin për emrat dhe gjymat e shkaktuara nga diktatorët më të mëdhenj historinë e njerëzimit, e cila është ngjyrosur nga gjaku i pafajshëm. Të paktën 150.000.000 viktima logariten gjatë luftës dytë botërore dhe pasaj. Mao Tse-Tung i Kinës ishte përgjegjës për vdekjen e 78.000.000 njerëzish gjatë periudhës 43-76. Ai largoi njerëzit nga fushat e orizit dhe ju përkushtua industrisë rënd, që solli vdekjen e miliona njerëzve nga uria. Pas kësaj pasoi revolucioni kulturor, i cili në praktik do të thoshte shpallje luftë njerëzve të mençur, në pretekstin se elementet borgjez pengojnë krimin e shoqërisë pa klasa në Kinë. Janë mbyllur universitetet ato kohë, kurse profesorët dhe studentët dërgoheshin në fshatra,
u është dashë të vazhdonin të edukoheshin për mes punës. Të ishe intelektual merë i përfyërje në kin. Dërsa, Josif Stalin ishte përgjegjës për vdekje në 23 milion njerëzve në periudën 22-53. Ky lider sovjetik, aleati shëbaz dhe britanis madhe në luftën kundër Gjermanisë, njihej si sundues i paranojak, i cili brutalisht përleshej me politikanët që mendonin ndryshe apo konkurentët politik. Në regjimin e Stalinit kam vdekur 23 milion njerëz, shumica është shkatruar si gulag, kurse një numër i madh është eliminuar gjatë pastrimeve të mëdha të viteve 30-të shekullit 20. Gjatë sundimit tij me miliona njerëz janë depërtuar ose kanë qenë detyruar të ikin nga dheu dhe të jetojnë në ekzil. Adolfi i Gjermanisë konsiderohet përgjegjës për vdekjen e 17 milion njerëzve në periudhën kohore 34-45. Nën komandën e tij janë zhdukur 11 milion njerëz, nga cilët 6 milion kanë qenë hebrej. Edhe diktatori Enver Hoxha ndryshonte prej tyre. Megjithse sundoi në një vend të vogël, ai vrau mijëra njerëz, intelektual dhe adetar, bushi burgjet me kundërshtar politik dhe internoi qindra e qindra familje. Në kategorinë e diktatorëve bën pjesë edhe mbreti Leopold II nga Belgjika, nga viti 1865 deri në vitin 1909. Gjatë kolonizimit të Afrikës nga fundi i shekullit 19, ai shpërgjegjës për masakrën e 15 milion njerëzve, nga cilët shumica është vrarë në mënyrë mizore me prerje kokash dhe organesh gjenitale, mbytje dhe uri. Të njëjtën gjë mund të themi për generalin japonez Hideki Tojo, i cili është përgjegjës për vdekjen e 5 milion njerëzve gjatë luftës dytë botërore. Tojo ka qenë kryeministri Japonisë nga viti 41 deri në vitin 44. Ndërsa Pol Pot i Kambodxhës cilësohet përgjegjës për vdekjen e 1.7 milion njerëzve nga viti 63 deri në vitin 81. Lideri i Khmerëve të kuq solli diktaturën në Kambodxhë. Gjatë sundimit të përgjakshëm tij, njerëzit kanë vdekur nga uria në burgjet dhe llogoret e punës. Teoria e marksizmit u eksperimentua edhe në Korenë e Veriut. Kim i dytë Sung është përgjegjës për vdekjen e 1.6 milion njerëzve nga viti 48 deri në vitin 94. E çuditërisht, në vendin e largët aziatik vazhdon të sundojë e njëjta diktaturë nga pinjollët të rinj. Edhe vendet afrikane vazhdojnë të mbeten të varfëra edhe në prapambetje kulturore. Jakubu Govoni i Nigerisë është përgjegjës për vdekjen e 1.1 milion njerëzve nga viti 66 deri në vitin 75. A i erdhin pushtet me puçu shtara. Gjatë sundimit të tij shpërtheu lufta civile, në cilën humbën jetën qytetarët e pafajshëm. Asnjë ndryshim s'kishte Ismail Enver Pasha, përgjegjës për vdekjen e 2.5 milion njerëzve nga viti 1913 deri në vitin 1919. Nën pretekstin e luftës së parë botërore, nisi zgjidhje e përgjakur e çështjes së Jemenit. Edhe sot kështu vazhdon historia njerëzore, edhe askush se di se ku qëndron ëngjëlli dhe ku fshihet djalli. Faleminderit.